Gjendja pandemike krahas tjera shprishi ëndrat dhe planet e shumë të rinjve dhe të rejave, të cilët kishin planifikuar të martoheshin gjatë kësaj vere. Një pjesë e madhe e tyre anuluan të gjitha llojet e organizimeve që kishin planifikuar për ditën më të bukur të jetës së tyre, por një numër i vogël bën ceremoni modeste sa për ta shënuar këtë ditë vetëm me rrethin e ngushtë familjar. Me anulimin e dasmave, goditje të fuqishme morën edhe të gjitha bizneset që bëjnë pjesë në zinxhirin e përgatitjeve. Artarët e qytetit të Gostivarit thonë se nuk mbajnë mend sezon më të dobët se kjo. Edhe ata që me dekada merren me këtë punë, tregojnë se as në kohën e luftës së vitit 2001 nuk kanë përjetuar një situatë të këtill. Nga tradita e mbulimit të nuses me flori nuk ka ngelur më asnjë hije. Kjo jo vetëm për shkak se nuk ka pasur dasma, por edhe për arsye se xhepat e qytetarëve nuk premtojnë shumë. Artarët shpresojnë për më mirë, por nëse kjo situatë zgjat edhe për një sezon, do të detyrohen që t'i mbyllin bizneset e tyre. Për kjo periudhë e këtij viti ka qenë shumë e ashpër, shumë e keqe. Ndoshta besojmë që do të kalojë edhe kjo sfidë. Edhe presim ditë më të mira. Prej kur merreni me këtë punë? Që 37 vjet. Ka keni shit në gjatë kësaj periudhe? Jo, unazat thjeshta, bilizikat thjeshta, që da. Tjetër se ndaj gjë. Përgatitje komplet për nusës? Ska. Ska. Për këtë qarit e ska. Ajo problemi. Okay, do ashtë dhe të vje koha ma mirë, bishallah regullon këtë punë, 20 dinat. Firma është pinal dhe tenishin dherim tashë. Si këtë sezon, asë një sezon në ka qënë. Kina pas edhe vakti luftës, në 2001, kur ishte kështo keqë në ka qënë, asë njere. Se kene edhe altëni, si vlerë, shumë ka i. Pi vitet kjera, 30% ma shtrejnë është altëni. Në me thonë një lirë. Vjetë ishte 250 ose 270 euro. Si mjetë është 360 euro, 370 euro. Para pandemijës kam pas shumë interesi. Ama tash nuk ka erdhë. Si mjetë vetëm kiranë sumrejën atë pagit. Krejtë që shkina pas hazër, për shembu, rezervim, ka shko. Kështo kjo fëse shkon, do myllim. Ju qka keni shikë, për shembu, brenda kësaj periudhe? Vetëm do një dhurat? Do një dhurat të vogël, për shembu. Ditë linde ka pas, ka blit do një vath, do një unas, që ashtu? A kështu komplet si ma përbara s'ka pas për nusën? Hiq nuk ka pas, nuk ka pas e në interesim. As pak më e mirë, nuk qëndron situata edhe në për butiqet e fustanave për nuse. Edhe atje, skaj me skajn nuk ju lidhet. Nuk ka më porosi për dhjetra fustana për dasma e ahengje të ndryshme si që ishte zakonshme në këtë stin. Njerëzit thjesht blejnë gjërat elementare dhe nuk teprojnë me asgjë. Pronarët e butiqeve shpresojnë për ndihmë nga shteti, ose në të kundërtën, çelësi në derë do të jetë i pashmangshëm. Kjo periudhë ka qenë shumë e vështirë. Tu e marë parësisht se gurveçarët tanë kanë munguar si vjetë, pandemija e bërit vetën që së mundë të realizojnë ahengjët e vetë, dasmat e vetë të për fëmijët e vetë. Kështu që neve nga ka prekë shumë, ekonomia jonë është shumë e rëndë për momentin dhe nuk kemi shpresa që do të bëhet më mirë. Që qënë se ne periudën e dasmave e kaluam, A rritë një... shqitin do një fustan apo diçka? Jo, shumë dobet, jo. Shumë dobet, jo, jo. Në me thonë, as pragu se kaluam që të mbjetër. A ti që i porosi për këtë sezon edhe a erdhe njerëzi që ti marin? Për porosit, edhe ta porosit që ishin u anulluan gjitha, nëse nuk pat darsma, u anulluan të gjitha, kështu që për ne është një periudhë shumë e keqë. Si pas entit shtetror për statistika, gjatë 3 muajve të parë të këti viti, në komunën e Gostivarit janë lidhur 119 kurora, në atë të Vrapqishtit 76 dhe në Mavrove Rostush 6. Ndërka gjatë muajve prill, maj dhe qershor, në Gostivar janë lidhur vetëm 38 kurora, 21 në Vrapqisht dhe asnjë në Mavrov. Në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, numri i kurorave apo dasmave në këtë region është zvogluar për rreth 4 fish.